Opinion mundësohet nga Vodafone. Mirë se erdhët në Vodafone, i vetmi rrjet 3G në Shqipëri. Internet me shpejtësi shumë të lartë në celularin tuaj me paketa ditore dhe javore të Vodafone Mobile Internet Access. Tani, Vodafone ofron edhe 500 MB dhuratë me blerjen e një aparati celular 3G. Dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pranë jush. Vodafone, power to you. Kantina Çomo, një vlerë më shumë në Berat. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Denver 2200 euro, Linda 2000 euro dhe Billy për vetëm 1600 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Nescafe Classic për një zgjim të vërtetë. Një lugë është e mjaftueshme për një filxhan kafeje të mrekullueshëm. Nescafe Classic. Zgjohu. Rezidenca Gjiri Bukenvileve, vetëm 10 metra larg detit Jon, Sarandë. Kontaktoni në 067 20 64 411 ose agicons.com. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Alfa Relax 3500 euro, Marti 2400 euro dhe Serena 2200 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Këta janë 7 prej fituesve që punojnë për realizimin e sfidave të tyre në ndihmë të komunitetit. Ky është rrugëtimi im në botën e ndryshimit. Atje ku fjala ndryshe nuk do të thotë paaftësi. Aty ku integrimi nuk njeh kufi. Ku veprimet tona mos na lëndojnë as ne, as të dashurit tanë. Aty ku shëndeti i gruas mbrohet nëpërmjet informimit dhe parandalimit. Që të gjithë të mund të shikojmë nëpërmjet shkencës dhe teknologjisë. Aty ku tradita bëhet jehonë e së ardhmes. Ku të gjithë fëmijët rriten më me shumë hare. Kjo është bota e ndryshimit që ne po ndërtojmë. Po ti? Apliko tani për t'u bërë edhe ti pjesë e programit Bota e Ndryshimit e Fondacionit Vodafone Albania. A e mendove cila është bota jote e ndryshimit? Opinion mundësohet nga Vodafone.